إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله سبحانه وتعالى فالندرويم وتم بريتين دين ذا فاليا كركويم صلوات ذا سلامة تونا يادرغيم داشوري تون محمد صلى الله عليه وسلم familjes ti, shokve ti dhe gjithë atyre që e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër nderuar, me lejen Allahut Azza wa Jall, vazhdojmë së bashku me njerëzit më të mirë, me njerëzit më të zgjedhur, me njerëzit më të dashur të Allahu Azza wa Jall, me njerëzit të cilët Allahu Azza wa Jall i zgjedhi dhe i shpalli pejgamber, i bani shembulltyr për gjithë njerëzimin. Me lejnë Allahut Azza wa Jall, kalojmë në një prej ngjarjeve, prej historisë e cila është e rëndësishme dhe e cila është shumë e dobishme dhe e cila është freskim për shpirtin dhe zemrën e besimtarit. Dhe Allahu Azza wa Jall me këtë i afreskoj shpirtin dhe i afreskoj zemrën pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam pas shumë vështirësive dhe sprovave të mdhaja që i kaloj në jetën e ti. Allahu Azza wa Jall një prej sureve të mdhaja në Kur'an e mërtoj me emrin e një pejgamberit Allahut Azza wa Jall. Dhe Allahu në këtë sure flet për dy pejgamber, për babën edhe birin, që të dy ishin të zgjedhur pejgambert Allahut Azza wa Jall. Pra bëhet fjalë për Jakubin dhe Jusufin alejhim assalam. Historia e cilve është historia rallë dhe historia e cilve është e veçantë dhe është në një kënd tjetër dhe me sprova tjera që njeriu të merë mësim njetën e ti për i gjithë asaj historie të rëndësishme. Allahu Azza wa Jall në fillim të kësaj sure, në fillim të surës Jusuf, Allahu Azza wa Jall tha, nahnu në kussu alejke ahsen al kasas. Na do të regojmë ty, na do të zbresim ty, o Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, ahsen al kasas, të regimet më të mira, të regimet më të vërteta, ngjarjet më të rëndësishme që njerëz të marrin mësim. Nahnu në kusu alejke ahsen al kasas, bima auhajna i lejke hadhe al Kur'an, wa in kunta min qablihi lamin al gafilin. Ne do të regojmë ty ngjarjet më të mira, të cilat ti shpallim ty në Kur'an, edhe pse ti para kësaj nuk ke pas njohuri fare. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk kishte njohuri as për historinë e Jakubit alaihi salam, as për historinë e Jusufit alaihi salam. Allahu azza wa jall i zbret pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja freskon shpirtin dhe zemrën e tij, të njëjtën kohë sahabeve, të njëjtën kohë umetit në vazhdimësi, që kur ta lexojnë dhe ta dëgjojnë këtë histori, të shtohet imani i tyre. Allahu azza wa jall tregon në Kur'an më një herë fillimin
e jetës dhe historisë tyre, duke thonë, idh kale Jusufu li ebihi, kur Jusufi alaihi salam i tha babës ti, ja ebeti, o baba im, inni raejtu ahad ashara kaukaban, wa shemsa wal kamar, raejtuhum li sajidin. Këtu filon historia. Allahu Azza wa Jall i sjell në Kur'an gjërat më të rëndësishme. Histori nuk e sjell kur lindi, pastaj si uri. Ajo kryesorja e historisë Jakubit dhe Jusufit, ku filon? Filon këtu. Kur? Kur Jusufi alayhi salam tha: "O baba im, unë e kam pa një ëndër." Çfarë ëndre? E kam pa një ëndër të cilën ahad 10 kaukaba, 11 yje. Wa shemsa wal kamer, dhe kam po djelin edhe hanën, ra e i tuhum lisa gjidin, krejt këto që i kam po, mum kanë bo sejde. Subhanallah, a këtu filon historia komplet, tu filon ajo mrekulia, ajo e cila është te për interesante, për Jakubin dhe për Jusufin a.s. dhe për gjithë njerëzimin dherin fund, i kam po këto yje dhe han dhe djel duke mbon sejde Jusufi i vogël, Jakubi a.s. e kuptoj, a që në fillim e kuptoj këtu ka diçka, a në kjo nuk është diçka thjesht, kjo është ëndër, mirë po në realitet kjo ëndër e ka një kuptim shumë të madh, e ka një kuptim i cili do të mbrin shumë larg, dhe Allahu azza wa xal këtë fëmijë do ta ngrit. Allahu Azza wa Jall këtë fëmi do të zgjedh. Allahu Azza wa Jall këtë fëmi do të ban pejgamber. Jakubi a.s. e kuptoj që 11 yjet janë 11 vëllezërit e Jusufit a.s. Djeli edhe hana janë baba edhe nana. Që dhe gjithë këta do të vjen momenti do t'i bin sejde Jusufit a.s. Kjo është diçka e rallë, kjo është diçka e quditshme, këtu ka një mrekullin vetë vete, Jakubi a.s. e kuptoj, kure po që pas këti fshihen disa gjëra që ndoshta njerë nuk i paramendojnë, tha, ja buneje, la taksusuru ja ka ala i khuatik, o birim, ki kujdes, mos ja të rego këtë andër vlezërve tu. Aruju, ke po këtë andër, këtë andër ka një kuptim të madhë pasaj, këtë andër mos e trego. A dhe kështu është prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nëse shen do një andër të mirë, të madhë, e cila ka ndo një kuptim të veçan, dhe e di që ka njerë që sta duan të mirën, mos e trego. Bile pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në nxiti na tregoj, nëse don me jarit sukseset, tha me fshetësi, me heshtje, arri sukseset e tua. Me heshtje, ka mundësi që njerët pëngojnë me bo me ditaj, qëfar ploni kiti për të ardhmen, ndoshta ti mbyll rrugët, ndoshta të nxjerr pengesa, ndoshta nëse don që të arrish sukses disa gjëra, heshti. Mos ju të rego njerëzve, mos ja të rego këtë andër vëllezërve tu. Për qëfar arsye, feje ki du leke kejda, se ka mundësi të të bajnë ty ndo një kurth, inë shëjtane lill insani aduum mubin, nga se shëjtani prej filimit ndaj insanit kundër njeriut është armik i hapur. Shëjtani me njeriut në vazhdimësi ka armicit madhe. Ruju, mos e trego këtë andër. Ua këdhali ka e gjtebi ka rabbuk, dhe kështu ka mundësi që të zgjedh ty Allahu Azza wa Jall. Ua ju allimu kemi në të uilil e hadith, dhe Allahu Azza wa Jall të mëson kuptimin e andrave dhe gjërave që shumë njerë nuk i din. Ua ju timmu një ammetehu alejke, wa ala ali Jakub, dhe Allahu ta plotson nimetin e ti mbi ty dhe mbi familjen e Jakubit alayhi salam. Allahu azza wa jall me këtë ëndër ja bani me dije Jakubit alayhi salam që të ketë kujdes për djalin e vogël Jusufin alayhi salam. Atëherë Jakubi alayhi salam, duke qenë i kujdesshëm, duke e pas parasysh që djali i ti prej gjithë djemve
është më i veçantë. Jusufi alayhis salam e kishte afër çdo herë dhe nuk e linte që të del me vëllezërit e tij, dhe nuk e linte që të largohet, dhe nuk e linte që të vetmohet, duke e pas afër çdo herë, derisa një ditë prej ditëve, idh qalu li Jusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna, vëllezërit tjerë, 10 vëllezërit, nga 12, 10 vëllezërit, një ditë prej ditëve than, Jusufi wa akhuhu, edhe vllau i Jusufit alayhis salam, një vlla tjetër i cili është emërtuar Benjamin, Jusufi dhe vllau i Jusufit. Po Jusufi edhe vllau i Jusufit janë vëllezërit e tyre. Jo, Jusufi dhe vllau i Jusufit janë më të dashur te baba jon. Wa nahnu usba, ndërsa ne na jemi më shumë, na jemi kallablak, na jemi dhëjt, na jemi më të mdhëj, na jemi më të fuqishëm. Inna abana lafi dalalin mubin, vërtet baba jon është në një devijim të qartë. Ka thënë dietarët, jo në devijim të fesë, se nëse thonë pejgamberi Allahut është në devijim, automatikisht bajnë kufër, dalin prej feje. Jo, baba jon e ka deviju rrugën, në vend me na dash neve ma shumë, e don Jusufin dhe djalin tjetër, ndërsa ne e meritojmë me na dash ma shumë. Atëherë çka? Filloj gjelozia ndërmjet vlezërve, grup të mdhejt, fuqishëm, kundër Jusufit a.s. Dhe pastaj nuk mjaftoj gjelozia e tyre në zemër, o gjelozia e tyre doli edhe jashtë zemrës, doli edhe jashtë asaj e cila ishte në brendin e tyre, doli edhe haptas, qka dashtën që të marin hapa tjerë, që ndoshta të bëjnë diçka, të bëjnë do një gjë, e cila do të alargon dashurin e babës nda Jusufit dhe do të afron dashurin e prindit nda i tyre. Qka than? Uktulu Jusuf. A, subhanallah, vla, i familjes, i gjakut, ka mundësi që të arrin derin këtë shkallë. Dhe mos arroni, këto që i përmendim, mos i leni të asaj kohë. Uktulu Jusuf. Dhe ka njështë këtil edhe sot. Vrajeni Jusufin a.s. Subhanallah. Me qëfar faji? Me qëfar gabimi? Me qëfar problemi? Me qëfar uktulu Jusuf? E u të rahuhu ardhan, jakhlu lakum wajhu abikum. Vrajeni Jusufin. Njani prej tyre, prej dhejtve, se nuk janë kret njëjtë. Edhe sot, edhe në atë kohë, edhe as njëherë. Edhe nëse i kiti vlezër dhe motra në familje, nuk janë kret njëjtë. Njani prej tyre tha, vrajeni, ose largojeni, qojeni dikund lartë tjeton, jakhlu lekum wajhu ebikum, që baba juj mos të shë. Dhe kurse shat, ju shë juve, e haron atë ju don juve. A ky është qëllimi, që të arrin dashurin dhe të largojnë gjelozin që e kishin kundër Jusufit a.s. Wa takunu min ba'dihi qauman salihin, dhe pasi të kryhet kjo, ju do të baheni musliman të mirë. A, dhe kështu shejtani i mashtron shumë njerëz. Çka bane ti gjunahun, arrije qëllimin, pastaj pendohu edhe bahesh musliman i mirë. Ky pendim nuk është i sinqert, ky pendim nuk është në rregull, ky pendim me plan hala pa e bo gjunahun, ky pendim pikpytja vlen ma. Unë e kam me bo një gjuna, pastaj kam u pendu. Hala se ke bo gjunan, ban plan, me bo, e mandim u pendu. Ky nuk është pendim i cili kërkohet Allah o Zewajel. Me gjitha te, vrajeni, ose largojeni, e pastaj pendohuni dhe bahuni musliman të mirë. A ky është plani i vëllezërve të Jusufit a.s. Kale ka ilum minhum, njani prej tyre ish pak maj butë, ish pak më i dhimbshëm, i erdh keq, me vrajt Jusufin a.s. me mbyt djalin e vogël, pas një faj, vllai i tyre, tha la taqtulu Jusuf, mos e mbytni, mos e vrajni Jusufin a.s. Ky s'ka as një faj, ky s'ka bo kur gjo, me qëfar drejte, a mos e mbytni Jusufin a.s. regull, si pas teje, qka me bo,
Ma i dhimshmi i tyre, ma i buti, ma i miri i tyre tha, u alkuhu fi ghajabet il gjubbi, jel të kithu badu se jarati, in kuntum fa ilin, mos e vrajni, po qka me bo, do me thonë mbajeni, afer me të mirë, jo jo, mos e mbytni, po merë në hudhë në dikun, në një pusa dikun tjetër, e marin kur të kalen u tharët e qenë dikun tjetër, edhe kryhet puna ti, ky është ma i miri. Më i buti, mos me vra, po qka? Qa ty afër vrasjes? Ha, hudhë në dikund, let a marri njerët, let largohet prej familjes tonë. A dhe kështu e ban planin, vëllëzrit e Jusufit, a.s. 10 vetë, 10 meshkuj, 10 burat mdhej, që ta marrin djalin e vogël, dhe ta heqin, ta largojnë prej familjes, dhe të bëhen rahat. E ban planin e tyre, dhe shkuan te Jakubi a.s. Kalu ja e bana, than o baba jon, a fillimi plan, fillimi kurthës, fillimi hileve, ma leke la te emenna ala Jusuf, wa inna lehu lenasihun, o baba jon, pse ti nuk ki garans për Jusufin a.s. me lan afër neve, ndërsa ne jemi të mirë, ne këshillojmë për të mirë, e mbajmë afër ne, e kitë sigur të nduar tona, ërsilhu ma'na gëden jërta' wa jel'ab, wa inna lehu le hafidhun, leje nesër, a nuk e lenë me marna me veti, të lujmë, të knaqemi, vla e kemi, leje nesër, do të lujmë zbashku, do të dëfremi zbashku, të kalëm qastet mira dhe në fundë, wa inna lahu lahafidhun, dhe ne rujmë atë ti mos e ki gajle, a mundet me nguz dikush, a mundet me prek dikush, a mundet mu afru dikush, na jemi 10 vetë, ne e rujmë atë. Mirë po Jakubi a.s. në brendin e ti i thonë të diçka që këtu s'ka kur gjotë sigurt, a zguzon me lanë duart e tyre. Jakubi a.s. tha, kale inni le jahzununi në të dhëbubi, unë e mërzitëm, smuj me elan ju të mirëni me veti, gjithë ditën se kam Jusufin afer, derit këtheheni, ku me ditë kur këtheheni, veç mos me pas afer, unë mërzitëm shumë, po jo vetëm kaqë, wa e khafu en jekulehu dhibu, wa entum anhu gafilun, dhe kam frikë, jo vetëm kaqë, po kam frikë, ka mundësi me ngran ujku, andoshta ju në jenin nga flet, aske e shihni, dhaun e juaj fare. Plani i tyre, si kur filloj të realizohet, kjo ka mundësi me ngran ujku, kjo ju erdh pak si një ide e mirë për vlezrit e ti. A ka mundësi me ngran ujku, do me thonë, ka mundësi, për deri sa ka mundësi që ne planin ton të realizohem, thanë, la in akalahu dhibu wa nahnu usba inna idhan la khasirun, ma bo ma hangër ujku duke qenë në gjithë të bura për e ti, na atër zvlem për kur gjo, a na atër ma mirë mos jetëm 10 bura, mos me mujt me rujt një djallë vogël, s'ka kur gjo prej neve, a ne e rujm. Atër Jakubi a.s. si kur kaderi Allahu Azza wa Jall, kur Allahu Azza wa Jall i ka caktu gjërat, nuk ka qare pandol. Jakubi a.s. lëshoj pe dhe u dërzua dhe e la djalin e vogël që ta marin vlezrit e ti, dhe ndoshta do të kaloj një dit mirë, një dit bukur, dhe do të kthehen, dhe do të kthehet për sëri Jusufi a.s. në duart e ti. Falemma dhe hebu bi, nesër men e marën Jusufin dhe ecën edhe dolen, wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil juhb, dhe e vendosën krejt bashkarisht, njëherë me vrajt, njëherë me çu dikund, njëherë me hudh mbunar, planet e tyre në fund ran dakord krejt bash, 10 vëllezër që ta hudhin Jusufin e vogël mbunar, që Jusufi vllau i tyre të përfundon pus. A ban këtë vllau vllaut, a ban këtë muslimani muslimanit, e ban, kur shejtani luan me ndjenjat e njerëzve. Wa auhajna i lejhi, Allahu Azza wa Jall e inspiroj Jusufin a.s.
لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Do të vjenë momenti, do të vjenë koha, do të vjenë vitet, këtë moment që të kanë hunë bunar, ti kimi au përmend. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Ato s'do të paramendojnë, prej nga vjenë kjo mhabet, prej nga vjenë të dhona, prej nga vjenë kjo lajmë, do të vjenë momenti. Allahu Azza wa Jall i rendi gjëra, dhe në jetën tonë ndodhin gjëra që neve na duket sikur sot për sot, sikur ndodhi pa prit, sikur ndodhi pa plan, ato kret janë me caktimin Allahut Azza wa Jall. Ha, për pak mos ta kishte lëshu babaj vet. Për pak mos, jo, kret janë me caktimin Allahut Azza wa Jall. Por neve ndodh ajo që duket e jashtme, Allahu Azza wa Jall ka rendit pasaj edhe shumë gjëra tjera të mëdha, e morën Jusufin e vogël dhe e hudhën bunar dhe e lanë të vetmuar vllahun e tyre të vogël dhe u kthyn 10 vëllezërit te baba i tyre te Jakubi alayhiselam. Tha Allahu Azza wa Jall وجاءوا أباهم عشاء يبكون. Erdhën vëllezërit e tyre te baba i tyre në mbrëmje duke qajt. Kanë thonë djetarët, pse në mbrëmje mos duken qartë fytyrat e tyre. Njerët kur bëjnë hile edhe në fytyru ashe shenjat që fytyra e ti nuk është e sinqert. Erdhën mbrëmje s'duket bashmirë, jo vetëm kaq, jebkun, erdhën duke qajt vëllezrit e Jusufit a.s. Dhe kjo është e mënyra e aktrimit para prindit. Dhe nëse ti sot ban analiza dhe krasime, e sheh kohën e aktrimit në këtë shekull që njerët aktrojnë me të madhe, dhe ti mendon që ajo është i sinqert, ti mendon që ajo të thot vërtetën, ti mendon, ndërsa pas ti fshihen shumë kurtha dhe shumë lojra. Vëllezrit e Jusufit a.s. duke qajt. Për atë Kadi Shurehi, një prej gjykatësve të mëdhej të Islamit, në një prej rasteve e pa një grua e cila erdhi gjykohet dhe filloi që të qanë dhe filloi ta tregon rastin e saj. Shurehi i bante pyetje pas pyetje, nën pyetje pas nën pyetje, derisa Imam Shabiu i tha: "Mos e vet çaj hollësisht, ja nuk e sheh se po qanë. Ha, ajo mos me pas çaj diçka zor të madh, ajo nuk qanë." Tha: "O Imam, o Shabi, a nuk e di që erdhen vëllezërit e Jusufit duke qajt, ndërsa pas tyre fshihej një gënjeshtër e madhe? A ka mundësi që njerëz vinë duke qajt, njerëz paraqiten dhe ti mendon që mbas kësaj fytyre, mbas kësaj gjendje ky, ku me di çka ka pas ti, ka mundësi që fshihet një lojë e madhe? 10 vëllezër, 10 burra erdhen duke qajt që ta mbulojnë kurthën që e kishin bo me vllahun e tyre." Kur erdhën te Jakubi a.s., erdhën mbrëmje, lotët e tyre, vaji i tyre dhe argumenti i tyre. Cili ish argumenti? Wa ja'u ala qamisihi bi damin kadhib. Erdhën te baba i tyre duke qajt mbrëmje dhe me këmishën e Jusufit e cila ishte e përgjakur me gjakun e rejshëm. Dhe këtë gjakun e rejshëm sot e ki shumë herë, dhe në shumë raste, dhe se cili prej neve e ka parasysh. Erdhen me gjakun e rejshëm, i tili është fakt që një gjak e tilë ka ndodhë. Qka? Ue gja u ala kamisihi bidemin kedhib. Erdhen me këmishën e tyre që e kishin martë Jusufit a.s. me gjakun e rejshëm. Kure pa Jakubi a.s. e mori këmishën e djalit ti dashur, kure pa me gjak, u habit Jakubi a.s. që në vend fakteve, në vend argumenteve, ju dalin gënjeshtrat. A disa herë njerë duke u mundu me vërtetu një gjo, e vërtetojnë vetë vetë që ajo është gënjeshtër. Tha Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma, tha e morën e therën një dele, dhe e morën gjakun e deles, dhe e përgjakën këmishën, dhe i aprun Jakubit a.s. Në një transmitim, Jakubi a.s. tha: "Eh, sa ujk i but dhe sa ujk i mirë paska qenë ky që e ka hangër djalin tim, djalin ma paska hangër, e këmishën nuk e paska qky fare."
A planin e ban, po planin dikun, a gënjeshtra del. E kuptoj Jakubi a.s. që këtu ka një loj, që këtu ka një kurd, që këtu ka një hile, e cila fshihet pas krejt këti filmi që është paraqit në syt e Jakubit a.s. Tha, kale bel sa uvelet lekum enfusukum emra. Nefsi jua ju ka shty, ju ka nxit dhe ju keni bondo një gjë. A kjo nuk është e vërtet, kjo nuk qëndron, ju keni bo diçka tjetër, ju ka mashtru nefsi juaj, fë sabrun gjemil, wallahu l-musta'anu ala ma të sifun, do të baj sabër të min, do të baj sabër të bukur, për hirë të Allahut azza wa xal, e Allahu do të më ndihmon në këtë rast. Fë sabrun gjemil, ka thonë djetarë, qka është sabri gjemil, qka është ai durimi i bukur, kur ti ban sabër për hirë të Allahut edhe nuk kanë kohësh. A, ka ndonë? Djali se keni këthy, e ka ngron ujku, unë e di që nuk është e vërtet, me gjithate, do të baj sabër për hirë të Allahut azza wa xal. Jakubi alayhi salam u piklu shumë, u mërzit shumë për djalin e ti Jusufi. Ndërsa Jusufi alayhi salam si i vogël, duke qëndruar bunar, duke qëndruar pus, i vetmuar dhe duke prit çka do të ndodhë në vazhdimsi me jetën e ti. Çka ndodhi? Allahu azza wa xal tha, wa ja'at sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwa. Kaloi një grup i njerëzve, kaloi një mjet udhtimi i asaj kohe me disa prej njerëzve të cilët u ndalën të marrin ujë në bunarin që e pan. Fa arsalu waridahum fa adla dalwa, elshuan kofën bunar, në kofë në vend të ujit hypi Jusufi a.s. dhe kur e pan, kale ja bushra, hadha gulam, kur e paj që ngriti, kur e pan vend ujit, dhe hadha gulam, një përgzimi madhë, kjo është një djal, kjo është një fmi, nuk është uj, u eserruhu bida, e marën atë si kur mjet, që ta marin dhe ta shesin, e fshehën Jusufi në vogël, e marën me veti, wallahu alimum bima ya'malun, Allahu e di shumë mirë çka janë duke bëu ata. Krejt është në përcjellje. Allahu azza wa xal e shikon gjendjen e tyre, rastet e tyre, krejt çka është duke ndodh. Allahu azza wa xal e di mirë. E morën Jusufin e vogël. Pasi e morën, u interesuan vëllezrit e Jusufit dhe arritan, dhe kur e pan që në bunar nuk është vllau i tyre, vazhduan rrugën dhe ecën që ta shohin, dhe kur e pan Jusufi në krahët e njerëzve të cilët udhtojnë, kur e pan e ndalen karvanin dhe e kërkuan Jusufin a.s. që ta marin, ta kthejnë shtëpi. Jo, thanë, ky është vllau jon, e kemi largu prej familjes, nuk e ka respektu prindin, nuk e ka dasht familjen, ne kemi përzon, ama nuk u ajapim ashtu gratis. A ju doni me marr, po, me marr vlau, me hud, me shpif për te, me fajsu krejt dhe në fund, edhe me fitu prej ti, wa sharauhu bi themenin bëksin dhe rahime ma adude, dhe e shitan atë, na ja ujapim, mirë po duhet paguini. E shitën Jusufin e tyre, vllahun e tyre, me disa dirhem. U e kanu fihi min e zahidin, dhe nuk ju interesoj shumë çmimi ti. E ke pa kur e ki një gjohë cila zblen shumë, do me shit, abe sa t'japsh, vetë sa me hek prej dore, ashtu e dhan Jusufin a.s. dhe nuk ju interesoj shumë çmimi ti. E marën Jusufin, dhe vazhdoj karvani, dhe vazhdun udhëtarët, dhe arritën në Egjipt. Kur arritën në Egjipt, Allahu azza wa xal tha, wa qala alladhi ishtarahu min misra li imra'atihi akrimi mathwa. Në Egjipt, Allahu azza wa xal me caktimin e tij i renditi gjërat. E mori në Egjipt Jusufin e vogël dhe e bleu si rob mbreti atij vendi. E bleu Jusufin e vogël rob, dhe e mori dhe e qenë shtëpi, e qenë në
pallatin e mbretit dhe tha, e krimi i me thua, nderoje, mere me të mirë këtë që e kemi sjell, asa e njen fana, au në të khidhahu veleda. Silu mirë, mere me të mirë, afroje këtë djalin e vogël, ndoshta do të nëndihmon jetën tonë përdiqme, po ndoshta edhe do të abajmë fmi tonin. Se mbreti edhe bashortja e mbretit s'kishin fmi. Allahu Azza wa Jall prej bunarit e që Jusufin a.s. në palatin e mbretit. Allahu Azza wa Jall i ka rendit gjitha gjërat. E ngrit Jusufin a.s. e që në shtëpin në palatin e mbretit dhe i tha mbreti bashortes silu mirë me Jusufin a.s. Allahu Azza wa Jall tha wa kedhalike me kenna li Jusufa fil ard. Dhe kështu ne e bom stabil, e përqëndrum, ja regullum gjërat Jusufit a.s. Prej atje, me mbriktu, Allahu Azza wa Jall i ka regjistru gjitha gjërat. Ueli nu allimehu min të uilil e hadith. Dhe ne do t'ja mësojmë ati komentimin e andrave dhe komentimin e shumë gjërave. Wallahu ghalibun ala emri. Dhe Allahu do t'a qonë vend urdhrin e ti, walakin akthara nasi la ya'lamun. Mir po shumica e njerëzve nuk e din. Jusufi alayhis salam u vendos në pallatin e mbretit. Filloi jetën e ti si rob, si shërbetor në Egjipt, si shërbetor i mbretit. Dhe kaloi një kohë, Allahu azza wa jall tha, walamma balagha ashudda. Kur Jusufi a.s. arriti pjekurin, kanë thonë djetarët, cila mosh ka qenë pjekuria që e ka arrit Jusufi a.s. kanë thonë mendime ndryshme. Disa kanë thonë 25 vite. Disa kanë thonë, dhe këtu Abdullah ibn Abbasi, Mujahidi, Katad edhe tjerë kanë thonë 33 vite. Hasan Basriu ka thonë 40 vite. E kështu me radhë, kur arriti Jusufi a.s. pjekurin, çka ndodhi? Walamma balagha ashuddahu ataynahu hukman wa ilma. Kur arriti Jusufi a.s. në pjekuri, ne i dham ati urtësi dhe dituri, i dham ati pejgamberlëk. Kur arriti Jusufi a.s. këtë mosh, Allahu Azza wa Jall e zgjedhi, e shpalli ata pejgamber. Wa kedhalike në gjzil muhsinin, dhe kështu ne ish përblem ata vepër mirët. Allahu Azza wa Jall ngrit Jusufin a.s. gjithashtu me shpalje, gjithashtu me pejgamberlëk, ngritja te në dunja dhe ngritja te në ahiret. Mirë po, pas kësaj Jusufi a.s. sprovohet me një sprov tjetër. U sprovua nga vlezrit, u sprovua u hudhën bunar, u sprovua u shitë si rob, vjen sprova e radhës, e cilë është prej sprovave më të mëdhaja që ka mundësi t'i godet njerëzit. Qka ndodhi? Një ditë prej ditëve, Jusufi a.s. duke qëndru në palatin e mbretit, duke pas parasysh që Jusufi a.s. ishte prej njerëzve më të bukur që ka pas dunjaja. Si që ka arën transmitim, gjysma e bukuris i është dhënë Jusufit a.s. Pre Ademit dhe Havës, Ademi i pari njerëzimit, njeriu më i bukur. Hava e para njerëzimit, gruaja më e bukur. Pastaj duke u shpërnda bukuria në mesin e njerëzve, gjysmën e bukuris mashkullit, Allahu Azza wa Jall i adha Jusufit. Gjysmën e bukuris femrës, Allahu Azza wa Jall i adha Sarës më herët. Jusufi a.s. ishte prej djemve më të bukur në mesin e njerëzve. Dhe me këtë bukuri i u bë fitne, u sprovua edhe bashkëshortja e mbretit. Bashkëshortja e mbretit, nivel i lartë, i dunjas, i pasuris, i mbretnis, e kështu me radhë, Jusufi, djali i ri, shërbetor, rob, pa pasuri, i varfër, e kështu me radhë. Mirë po arriti sprova e cila është sprov e madhe. Tha Allahu Azza wa Jall, wa rawadathu allati huwa fi baytiha an nafsi. Bashkëshortja e mbretit
e afroj dashti që të afron atë afër saj. Bashortja e mbretit, dashti që ta merr afër shërbetorin e saj. Wa ghalqatil abwab, dhe i mori sebepet. Bashortja e mbretit bën një plan që ta afron Jusufin, që të ketë kontakt me Jusufin. Mirë po, ka mundësi që të rrezikohet, ka mundësi që të korritet, ka mundësi që të kuptohet. Wa ghalqatil abwab, shkoj dhe i mori gjitha sebepet, i mbylli dyje dhe i mbylli dritar dhe siguroi zonën dhe siguroi terrenin dhe i mori gjitha sebepet e sigurisë si pasaj. Dhe pastaj i tha Jusufit alayhi salam, wa qalat hayta lak, tha tash afrohu. A krejt sebepet, krejt mundësi që mundesh ti me i paramendu, krejt sebepet mundesh me i marë, që mos ka mundësi dikush me i ran fije, tash afrohu ra, tash mo nuk ka as një penges, u e kalet hejtelek, tash une jam ndorën tënde, dhe ti e nduart e mija, dhe kur vetmod një mashku dhe një femër, dihet pasoja që kanë mundësi me ndodh pasaj, dyert e mbyllura, dritaret e mbyllura, siguria nivel, afrohu tash. Ibn Kaimi rahimullah ka përmend 13 arsye që ka pas mundësi Jusufi a.s. me mbri deri në atë shkallën e madhe të harami. Mirë po, Allahu azza wa jall e forcoi Jusufin a.s. pejgamberi Allahu. 13 arsye, gjitha mundësit për t'i marë hapat e haram. Thënë Jusufi a.s. ka qenë i ri dhe ka dalim, a i cili është i ri dhe a i cili është plak. Jusufi a.s. ka qenë pa martu dhe ka dalim, a i që është pa martu dhe a i që është i martu. Jusufi a.s. nuk ka dasht aj, ajo ka dasht, dhe s'ka mundësi me fajsu kërkush se ajo e ka kërku, jo ki. Jusufi a.s. i pa gjitha mundësi dhe gjitha dyrt mbyllur. Jusufi a.s. i pa ti gjitha këto mundësi dhe nuk e ndalë të asgja e dunjas për ta marrë një hap tillë. Mirë po e ndali diçka tjetër. Çka tha? Kale me adhallah, Allahu na rujt. Ti po më thirë për një gjunan dhe Allah të azawajel, me adhallah. Dhe kështu reagon muslimani mirë. Dhe kështu reagon a i cili shembul të ti e ka pejgamberin Allah. Me adhallah, innahu rabbi ahsana mathwaya, a i zotëriu im mi ka bot gjithat mirat, më ka marr afër, më ka bot shërbetor, jetojmë në pallatin e mbretit, me gjithat mirat është mundu ndaj meje, unë mi a kthynat mirë. Kale me adhallah, Allah unë arruj, innahu rabbi ahsana mathwaya, zotëriu im është sjellë mënyrën më të mirë, innahu la yuflihu dhalimun, nuk ka shpëtim për zulumqarët. Jusufi a.s. qëndroj i vendosur dhe u tërhek. Allahu azza wa jall tha, walaqad hammat bih wa hamma biha, mendoj Jusufi a.s. dhe mendoj ajo, laula an ra'a burhana rabbi, sikur Jusufi a.s. mos ti kish pa argumentet Allahu. Dhe disa e kanë komentu në një mënyrë e cila nuk meriton të përmendet. Disa kanë thonë, në atë palat ku ishte zona e sigurt, Jusufi a.s. në ato momente e pa Gjibrilin, i cili atërhek i vrejtjen me pas frikë Allahun, dhe Jusufi a.s. u largu, dhe kjo nuk vlenë dhe nuk qëndron. Me pa Gjibrilin, asuna as ti nuk bëjmë gjuna. Na me pa Gjibrilin, as që e afrohëm gjunaut, jojo, Jusufi a.s. nuk e pa dikad me si, po i pa argumentet Allahut. Allahu azza wa jall, Allahun azza wa jall e kujtoj Jusufi alayhi salam dhe nuk ju afru gjunat. Çka do me thon, wa laqad hammad bi, edhe Jusufi alayhi salam i shkoi mendja, edhe Jusufi anoj pak. Çka do me thon kjo? Disa prej dietarëve kanë thon, Jusufi alayhi salam si njeri normal me ndjenja ka mundësi që të mendon, ka mundësi që të anon, po nëse njeri u mendon për me e bon një gjuna dhe nuk e ban, Allahu ja shkru një shpërblim. Disa kanë thonë kështë, disa kanë thonë jo, dhe kjo është mendimi ma i sakë. U e lekad hemmet bihi, u e hemme biha,
لولا أن رأى برهان ربي. Edhe Jusufi dot anonte, edhe Jusufi dot mendonte, si kur mos t'i kishte pa argumentet Allah. Do me thonë, Jusufi a.s. mos t'i kishte pas argumentet pre Allah, mos kishte qenë robi Allah, pe i gamberi Allah, në dhëzim pre Allah, do t'kishte mendu, jo që mendoj. Do t'kishte anu, jo që anoj. Jusufi a.s. nuk anoj as njerë, pse? I kishte argumentet pre Allah të zogjel. Jusufi a.s. qëndroj, stabil, i vendosur, dhe nuk ju afru haramit fare. Me gjithate, ajo ishte e cila insistoj dhe u vërsul pas Jusufit a.s. Jusufi kure pa atë gjendje, edhe pse ishte aji i cili nuk pranon të ti afrohet, kure pa që bashort e mbretit afrohet afër ti, filloj Jusufi që të largohet. Jusufi duke u largu dhe ajo duke shku mbrapa, u es tebe kalbab, arritën të dera, u e kadet kamisahu min dubur, e kapi bashort e mbretit për këmishe Jusufin a.s. u e elfeja se jideha ledel bab. Subhanallah, dhe kështu ka mundësi me ndohë. E ban plan një gjuna, ban plane për harame, bohesh gati për mëkatën dhe Allah të zëvëgjel, ka mundësi Allah me të korit. Besimtari duhet të ketë parasysh dherë, ti merë se bepet, ti mshel dritare, ti mbyll dyrt me qels, ti sigurohesh nga ana jote, nëse nuk të mbulon Allahu, s'ka kush në dunja që të mbulon. Wa alfaya sayyidaha lad albab. Në momentin që hapi derën, zotëriu mbreti pran derës. Në momentin që u hap dera, mbreti te dera, bashkëshorti e mbretit duke kap Jusufin a.s. Kur e pa në gjendje, qalet ma jazau man arada bi ahlika su'a. Subhanallah. A dhe këto e në kurthat, besimtari duhet ta ketë parasysh se rreziku është i madh. Në momentin që u hap dera, Jusufi para dere, pas Jusufit bashorti e mbretit, pran derës mbreti, ma jaza u men arade bi ahli kesua, illa en yusjan au adhabun elim. E para e cila foli, në këtë moment, e para e cila reagoj, ishte bashortja, ishte gruaja, ishte femra. Tha, cili është dënimi i ati i cili don të korit mbretin në palatin e vetë. Ha, do me thonë, Jusufi ka dash me bo, me mu diçka, don me të korit ti. Cili është dënimi për këtë punë? Illa në Jusgjen, ose dënohet me burg, këtë duhet me fut në burg, au adhabun elim, ose me një dënim dhemshëm. Subhanallah, prej asaj dashurie të madhe ndaj Jusufit a.s. me dalë në këtë shkallë që me marë me dënu Jusufin a.s. dashurie për vetë vetën. Asë në shumë rase njeri ju nuk e kupton, ja, a do t'i vetë vetën? A ja, bon vetë vetën? A kur e shë zorin, e kupton, a do vetë vetën ma shumë a dikant tjetër? Me bo me po që avdes a shpëton, a të shkon mendja me ndihmu dikan, jo, të shkon mendja me ndihmu vetë vetën, pse? Mas shumë ti e donë vetë vetën, bashortja e mbretit, kure pa rezikun, u tërhek me njëherë, për me shpëtu vetë vetën, tha, cili është dënimi për atë që donë me të korit ti? Dhe me thonë, faj është e kush? Te Jusufi a.s. Atëherë, wa shahide shahidun min ahliha, dëshmitar për këtë punë, aty afer, ish një i familjes bashortes, një prej familjarve të bashortes mbretit qëlloj afër, dhe ajë dëshmitari gjykoj me një gjykim të mirë. A cili është fajtori? A është robi? A është mbretresha? A është Jusufi? A është bashortja mbretit? Tha, in kane kamisuhu kudde min kubull fe sadekat wa hua minel kadhibin. Nëse këmisha është e qkyjer për para, gruaja e thot vërtetëm. Robi është gënjeshtar. Nëse këmisha është e qkyme për para, a do me thonë,
Ky është vërsul, aje ka shti, këmisha është ky për para. Wa in kana kamisuhu kudda min dubur, fe kadhebet, wa hua minës sadikin. Mirë po nëse këmisha është qkim brapa, robi e thotë vërtetën, gruaja gënjen. Se aje ka qenë duke ikë, kjo ka dashtë më ndalë. Dhe atëherë kure shikuan, falemma raa kamisahu, kudda min dubur, kur e pan këmishën e Jusufit a.s. ju kujtot e këmisha e cila u bëh me gjakun e rejshëm, këmisha e Jusufit a.s. për sëri dëshmon për rastin e Jusufit a.s. kur e pan këmishën, e pan që ajo ishte qkim mbrapa, e pan që Jusufi a.s. ka qin a i cili ka ik, ajo ka qin ajo e cila e ka kap, dhe e pan që fa i është mbi bashorten e mbretit. Kale innehu min kejdikun, tha, kjo është prej kurthave t'juaja, a kjo është kurthe grave, kjo është hile e femrave, kjo është mashtrimi i juaj, inne kejdikun në adhim, vërtet kurthat e grave janë të mdhaja. A kurthat e grave janë të rezikshme, jo vetëm në atë ko, kjo nuk është një grua. A kurthat e grave vazhden, për ambejri sa selem, ne ka tërhek vrejtjen, i tëku dunja, u tëku nisa, keni frik dunjan, dhe keni frik grat. Fitne e pare, ben Israilve, kanë qenë grat. A fitne e madhe, rezik i madhe, fitne nga anë e njeriut, nga anë e epshit, nga anë e lakmis, po dhe fitne nga kurthat tjera, fitne! I ban i kurth Jusufit a.s. dhe në fund e la fajtor Jusufin a.s. Inne kejdekunne adhim, kurthat e juaja janë të mdhaja. Kanë thënë djetarët, cila është kurth me madhe, kurtha e grave a kurtha e shejtanit. Të na thonë, gruaja edhe shejtanin e ka fut në shishe, a dhe kjo nuk qëndronë. Kurthat e shejtanit janë më të mdhaja se të gjithë. Po Allahu Azza wa Jall për gratë thotë, inne kejde kunne adhim, kurthat e juaja janë të mdhaja, ndërsa për kurthat e shejtanit thot inne kejde shejtani kane daifa, vërtet kurtha e shejtanit është e dobët. Kurtha e shejtanit e dobët, kurtha e grave e madhe, cila është me rezikshme, e grave e shejtanit, kanë thonë jetarët ja, kurtha e shejtanit kundër Allahut Azza wa Jall është e dobët. Kurtha e grave, kundër meshkujve, kundër burrave është e madhe. A është e qartë? Andaj kurtha e shejtanit është më madhe se gjithë, edhe kurthat e grave janë prej kurthave të shejtanit. Megjithatë, kjo është kurtha e cila ju bë Jusufit alayhis salam. Atëherë i than Jusufu a'rid an hadha. O Jusuf, haroje këtë punë. Mbyllë e këtë punë, mbuloj e këtë punë, si kur s'ka ndodhë kur gjo, mos e përmend fare. U e staghfiri i li dhembi, ndërsa ti, gruas, kërko falje për gjunaun tamë. Kjo është një gabim i madhë, ti largohu për i gjunaun, ti mos e përmend fare, i neki kun ti minë el khati in, ndërsa ti ke qenë gabimtare. Fajin, fajin e ke pas ti, pra bashortja e mbretit. Dhe elan Jusufin a.s. dhe vazhdo jetë atyre, dhe mbreti pa gjelozi fare nuk u hatëmor dhe bashortes. Elan muabetin si kur nuk ka ndodhë kur gjo, po a ka diçka në dunja që ndodhë dhe si kur mos me ndodhë kur gjo. A dhe sot për dhe gjatë gjithë historisë, ty sot me bo me ndodhë diçka dhe din 2-3 vetë, mas një jave sa vetë e din, a e din krejtë. Dhe kështu ndodhi me Jusufin a.s. Bashortja, mbreti, Jusufi dhe dëshmitari e ditën 4 vet. Kaloi një kohë shkurt, tha Allahu Azza wa Jall, wa qala niswatun fil Medine, fillun me fol gratë e qytetit. Ahu kry muabeti, s'ka, shuj, haroje këtë muabet, ti e haron ama njerët nuk e harojnë, fillun gratë e qytetit me fol, imrëtu l'aziz, tu rawidu fetaha an nefsi, gruja e mbretit, e ka afru një rob, një djalosh afër vetës, këtë shëgafëha hubba, e ka tranu dashuria, e ka qmen dashuria madhe, që e ka pas dhe ati djaloshi,
inna lanaraha fi dalalin mubin. Gratë thanë, na e shohim atë në një devijim të madh. E shohim në një devijim të qartë, gruaja e mbretit, me rënë në atë nivel, për një rob, për një djalosh, për një të varfër, kjo është çudi e madhe. Atëherë gruaja e mbretit, për të arsyetu vetë vetën, i thiri gratë e qytetit, i thiri shoqet e saj. Falemma semiat bime krihin. Gruaja e mbretit, i thiri gratë e qytetit në palatin e saj, në shtëpin e saj misafir. Dhe të arsyeton vetë vetën, zori atyre, pemë, perime, ushqime, pijet, mire, kështu më ra. Dhe pas një kohë, e thiri Jusufin a.s. të cilin e kishte urdhru dvishet në veshën më të mirë dhe del pamjen më të bukur dhe të paraqitet para tyre që ato të shohin kush është ky rob, kush është ky djalosh, për çfarë arsye ka mbri ajo deri në atë shkallë. Falemma ra'aynahu akbarnahu wa qatana aydiyahun. Kur gratë duke qenë zbashku, duke bisedu, duke folë, duke qesh, duke hangër, duke pi, duke i pre pëmë, duke i ndajt, u shfaq Jusufi a.s. Falemma ra'aynahu, kure pan Jusufin a.s. akbarnahu, wa qatana aydiyahun, u habitën e rritën shumë këtë punë dhe filluan që t'i prejnë duart e tyre. Wa kulna hasha lillah, Allahu na rujt, kjo s'ka mundësi me ndodhë. Ma hadha bashara, ky nuk është njeri. Kësosh njeri, in hadha illa melekun kerim, kë vërtet është një melek fisnik. Kësh melek, kësosh njeri, kalet fedhali kunne ledhi lumtun në nifi, atëherë më uratu, gruaj e mbreti, tha kjo është për cilën keni fajsu mu, do më thonë, une nuk kam faju, apo e she, une me kam kam punë. وَلَقَدْ رَاوَدْتُهُ عَنْ نَفْسِهِ فَاسْتَعْصَمْ. Unë e kam qenë ajo që kam bo mas ati, mirë po aj ka refuzu. وَلَئِلَّمْ يَفْعَلْ مَا أَمُرُ لَيُسْجَنَنَّ أَوْ لَيَكُونَمْ مِنَ السَّاغِرِينَ. Dhe nëse aj nuk pranon, do me thonë Allah nuk ka përfundu, Allah jo dashuria jo flaka e madhe në zemër që është ngrit në zemërën e bashortes mbretit nuk është shujt, Allah jo vazhdon deri kur, nëse aj nuk pranon le jus gjenen u e le jekune minë sagirin, do të burgoset dhe do tjetë njeri i përbuzur. Dy zgjidhje: ose zinaja, haram dhe Allahut, ose burgu, dënim i dunjas. Jusufi a.s. sprov pas sprove arriti deri në këtë gjendje. Ma nuk ka zgjidhje, ose të parën ose dytën. Mirë po Jusufi a.s. në jep një shembulltyr të madhe, një shembull neve dhe gjdo besimtari i cili kalon sidomos sot në përfitnet e mdhajat këti loji, ose zinan ose burgun. A sot, sa prej njerëzve, sa prej muslimanve, jo se zinon ose burgun, hiq pa burgun, pa burgun hiq, gjunahën dhe Allahut azza wa jall. Ose zina, ose burg. Atëher Jusufi a.s. tha, Rabbi sijnu e habbu i lej. Ja Rab, burgu është më i dashur për mua. Tu janë dy zgjidhje: ose me hidhru Allahun azza wa jall, ose me i bo sabër burgut. Burgu është më i dashur për mua. Wa illa tasrif anni kejdahun. Nëse o Zot ti nuk më largon këtë sprov, këtë kurdh që dojnë me e ban mbi mua, asbu i lejhin wa akum min el jahilin, ka mundësi që të anëj tek ato dhe të jem për njerëzve ignorant. Allahu azza wa jall ju përgjit Jusufit alayhi salam, fastajaba lahu rabbu, Allahu ju përgjit ati, fasarafa anhu kaydahum, Allahu ja largoj kurthën e grave ndaj Jusufit alayhi salam, innahu huwa as-sami'u al-alim, Allahu është dëgjuesi më i madh dhe i dituri më i madh. Allahu azza wa jall ju përgjit Jusufit alayhi salam.
dhe e mbrojti nga kjo kurth. Mirë po, biseda, muhabetet, fjalët u përhapën popull me të madhe. Kjo bashortja e mbretit vazhdon dhe vrapon pas robit sa Jusufit a.s. Atëherë duhet gjindet një zgjidhje. Cila është zgjidhja? Pa tjetër që do të gjenë zgjidhje, dhe këto zgjidhje i ki edhe sot, kur njerës të mdhej kanë turpe, kanë mare, kanë gabime, kanë defekte, turpin e tyre e mbulojnë duke i akuzu njerët e ndershëm të popullit. Dhe kjo ndodhë shumë herë, për me mbulu ti maren, duhet me arrestu dikan, duhet me burgos dikan, duhet me fajsu dikan, duhet me akuzu dikan, dhe në fund kryet puna dhe njerët e kuptojnë ku pas ka qenë faji. Atëherë, për të alaj turpin e bashortes, e marën hapin e burgosjes Jusufit a.s. Dhe Jusufi a.s. përveç sprovës kurthave të grave, përfundoj edhe në sprovën e burgut, në të cilën qëndroj disa vite, dhe historia e ti vazhdon edhe një pjesë tjetër, të cilën nësë Allah në emunson në pjesën e ardhshme, inshallah. Para se përfundojmë, besoj që nga këtë regim, se cili prej nesh i nxjerr dobit, të cilat i bajnë dobit të madhe në jetën e tij të përditshme. Se cili prej neve nxjerr dobi, se cili prej neve përfiton, dhe nga ky rast nuk mbetet si rast, si tregim, si histori, po nëse ti sot, nesër, vjen një gjendje e tillë, ti e gjendje dhe të kesh parasysh reagimin që i takon besimtarit. Ne përfitojmë spari sabrin që duhet ta ketë besimtari. Ne kur flasim për sabrin, zakonisht të ka vdek dikush, ban sabër. Je i smund, ban sabër. Të ka godit diçka, ban sabër. Sabri nuk është vetëm ky. Sabrin dietarët e kanë dajtë në tri lloje. Sabri kryesor, sabri më i madh është të kesh sabër në ibadete. Sa për njerëzve s'kan mundësi me i bëj ibadet Allah, pse? Nuk kanë sabër. Sa për njerëzve s'kan sabër me marr abdes dhe me fal namazin. Sa dhe për atyre që falen s'kan sabër. Dhe ti fal 10 rekat për 5 minuta. Ti fal 4 rekat fart për 2 minuta. S'ka sabër. Sa për njerëzve nuk agjerojnë se nuk kanë sabër me qëndru prej syfyrit deri niftar. Sa për njerëz edhe në haç kur shkojnë dhe ngusht dhe kallablak dhe shtihen dhe s'kan sabër, ibadeti lyp sabër. Çdo ibadet lyp sabër. Nëse nuk ki sabër, s'mundesh me i bëj ibadetet si duhet. Dhe ky është sabri kryesor. Sabri nën te është me bë sabër ndaj harameve. Njeriu lakmon dunjë. Lakmon pasuri, lakmon të mira, lakmon dunjë. Njeriu ka epshe, njeriu ka qefe, njeriu ka lakmi shumë. Duhet të ketë sabër. A don me arrit një pasuri të ndaluar? Sabër. Dhe ajo kalon. Një femër e cila nuk takon? Sabër. Dhe ajo kalon. Një gjë e cila është haram? Sabër. Njeriu nuk ka sabër shumë herë. Duhet me bë sabër ndaj gjunaheve. Dhe e fundit, sabri më i lehtë është nëse bën sabër kur ndodh një fatkeqësi. A nëse të vdes dikush? Po nëse të vdes dikush ti bën e sabër, nuk bën e sabër, ai më nuk kthehet. A u kry, deshte, ki me bo sabër, a më ndaj haramit, bësh sabër ndaj haramit, është punë e madhe. Bësh sabër një badete, kjo është punë e madhe. Jusufi a.s. në e tregon sabrin, që duhet të ketë besimtari ndaj harameve, ndaj Allahut, azze o gjelë. Dy, drejtësia që duhet të ketë prindin ndaj fëmijëve. Se cili prind duhet të ketë parasysh. Njetën e ti duhet jetë i drejt me fëmijët e ti. Jakubi a.s. pejgamberi Allahut ishte i drejt me fëmijët e tij, po arritën konflikt. Llogarit ti nëse i dallon njëri fëmijë më shumë, njërin më pak, fëmijët fillojnë xhelozinë dhe inatin e tyre. Dhe këtu e kuptem, marrim sim gjithashtu sa është e rrezikshme xhelozia. Sa është e rrezikshme xhelozia? A njerë shumë raste e marrin sikur është gjë e thjesht. A xhelozon dikush? Xhelozia është një prej rreziqeve më të mëdha në mesin e muslimanëve. Me te ka fillu gjunahu i iblisit ndaj Allahut azza wa jalla. Me te ka fillu gjunahu i Kabilit ndaj Habilit. Me te ka vazhdu gjunahu i vëllezërve të Jusufit deri në atë shkallë që me mbyt vëllahun e tyre.
Gjelozia është rrezik i madh. Dhe edhe sot, një prej defekteve të mëdha në shoqëri, në rrethin ton, është gjelozia. Vllau me vllau, gjelozia e madhe. Në familje, në familje të ngushtë, gjelozia e madhe. Në mesin e muslimanëve të mirë ti thuaj, gjelozia e madhe. Në mesin e hoxhallarëve, gjelozia e madhe, gjelozia është smundje e cila i prish raportet mesin e njerëzve. Prishën kur vllau me vllau, prej babe, prej nane, prej gjaku, është në gjendje me mbyt njëri tjetrin para me ndo për tjerët. Gjelozia është rrezik i madh. Dhe se cili ka mundësi me rënë te vllau, ka mundësi me gjelozu vllau. Punëtori, shefi, studenti. Se cili, por ata edhe hoxha ka mundësi me, hoxha nuk e gjelozon këngëtarin, a sportistin, asa studentin atje një drejtimi tjetër, ama hoxhën, ka mundësi me gjelozu. Besim punëtorin, arsimtar, se cili atë kategorizve ka mundësi, nëse gjelozon, ku ka mundësi me mbri. Me thonë një fjalë, atë gjithë jemi të rrezikum. Edhe unë e tham një fjalë, edhe ti e thun një fjalë, dhe ai tjetri e kështu me radhë. Dhe me shumë fjalë, arrin gjendja jonë aty ku. Gjelozia është punë e rrezikshme. Për ata Allahu Azza wa Jall, jo rastisht, në surët e fundit, në edukoj që të kërkojmë mbrojtje, wa min sharri hasidin idha hasad, o Zot na mbroj prej gjelozit kur ai gjelozon. Se rreziku ka mundësi që të jetë i madh. Andaj besimtari merr mësim që mos të bie në këtë gjelozi e cila ka pasoja. Dhe e fundit, edhe pse ka mundësi që nxjerrim më shumë se kaq dobi, e fundit që e përmendim për sonte, secili besimtar duhet mundohet që ta ruan veten e tij nga kurthat e grave. Kurtha ka mundësi të ketë edhe mashkulli, kurtha ka mundësi të ketë edhe femra, po sidomos nga kurthat e femrave, besimtari duhet të ketë kujdes shumë. Dhe nëse ka kujdes, Allahu Azza wa Jall nderon atë në dynjë dhe në ahiret, është i njohur për të gjithë hadithin të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregoi 7 llojet njerëzve, të cilët do të jenë nën hijen e arshit të Allahut Azza wa Jall, një prej tyre kur atë e thret një femër e bukur dhe nivel i lartë, ai thot inni e khafu Allah rabbel alim. Kështu është besimtari i mirë. Kur atë e thret një vajzë, edhe pse sot rinia, Allahu na ruaj, sa prej tyre janë ata të cilët vrapojnë pas harameve, jo ata të cilët ju rezistojnë harameve. Megjithatë, flasim për ata të cilët e ruajnë derin, e ruajnë imanin, dhe edhe nëse sprovohen derin këtë shkallë, të jenë prej atyre të cilët thonë inni e khafu Allah rabbel alamin, duke mos haru se kjo është vetëm një fitne, kjo është vetëm një sprov. A mos me ndo, nëse ndo, mos me ndo se ti ku me ditë sa i bukur je, ku me ditë ti sa i mirë je, ku me ditë nuk ka besi ti. A po pse bashte ti? A ka për njerës të cilët janë t'interesum dhe atyre nuk ju ndo. Ti si je interesum, bashkë ti të ndo. Po kjo është fitnë. Jo që ti e ku me ditë sa i mirë. Po shejtani zbukuron ti në sytë e saj dhe zbukuron atë në sytë e ti. Por çfarë arsye? Te ti është qëllimi. Ti me bë me ra është punë e madhe. Ai i cili i ban haramet për çdo ditë, shejtani s'arrin kur gjohati. Ama ai i cili ruhet me bë me ra, kjo është kogja një arritje e madhe. Por atë në disa raste ai i cili është musliman i mirë duket i veçantë në sytë e tjerave dhe ndoshta arrin deri në këtë shkallë. Besimtari i mirë është ai i cili reagon inni e khafu Allah rabbel alamin, unë kam frikë Allahun Azza wa Jall, Zotin e botrave. Lusim Allahun Azza wa Jall, Allahut na ban prej atyre fjalët që i dëgjojmë edhe ti praktikojmë. Allahu Azza wa Jall na ruan neve, familjet tona, vëllezrit dhe motrat tona. Allahut na ruan nderin ton. Lusim Allahun Azza wa Jall, pejgamber të jenë shëmbulltyr e jona çdo herë. Lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu mos na ban prej atyre që i kalojmë kufit e tij. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.